Nëse i na goti, fillojna dhe merra ma vlog 30, do me thot ditën e fundit. Që mos me prishë rutinën tonë të Amazonit, që kina qëto të marte këtë e libreri për me mështu për kohët e tyre, edhe më plak, po për besot që me mbarimin e Amazonit, ka me mbaru edhe kjo sëri, dhe ta fjetu që me siguri kini më po në kofë, se kini edhe kofë në poshtë, për që qëfë se kam të tyrat që kam me më shku poshtë në po, të më pas ju se dhe koha është në zhej shumë, edhe është po bashkë për atë se koha dhe jashtë dhe mrena, që që dorë një jashtë të rinë që të. Po, ta shumë shkuj me bu të tyrat, pas ta shkuj në anur dhe kina ku, alo, kina ku. Fal Ankesës që ka boshu që jam tash interneti, po për marrë një këtë. Erina, qëka? Të bërë një video. Erina, që një ndzatë që se pëtët në zbo video, po vëshë po të një të regu se kuj në të shku. Kuj në të shku, Erina? Një pri oba video. Më në fanë. Më në kova. Ua, së trafikë. Normal, këtë trafik nuk është shumë, se dhe zakonisht edhe tjera herë ka kaqë në këtë orë. Këtë e më pasi që njësër është edhe Bajram, pas ka edhe më shumë sotë. Dhe erdhëm, është një veni vogël, i gjithë po shumë i rehatëshëm. Aba, e gotë. Flok të prejta edhe në momente për duke nësë jela ushë. Kjo është për shkak se nuk e lashtë më mire kumë, se duke më mritë tash për iftarë. Në ka për mire ri? Yes. Tash ardhë më dhe dhe jenë, se jam të i këti disa si format të voglat për tonë të shtu. Që? Asë më dohën për një istë. Okej, gjepi. Këtë ndër i kena qëtë loja edhe qëtë, së përdi të ratë një marë. Të më thëmë, jetë qëta, jetë qëta. Ma i qëtë edhe kjo është në njëra në qëra në dhe këtë, po. Okej, qëta. Hajde këshu, mi ta është të marë në. Pas i përfundu me iftarin i përfundu me dhe krejt punti tjera që bohën sa kënë shnotën e Bajramit, kështë që për momentin gjithë shka është në regull, gjithë shka është gati, vetë se ka me bua dhe një loj ëmbëlsire që se mërë mi thonë se nuk është kështu nëj torta apo diqka, po kam në tërgu ata pas pak, po në ndërkut është dhe i sa ta bërën ata, ti i shkoj ti i bëj flok me vajrës marin që këtu pushojnë të tama një euro se ty dhe pasaj edhe i loj. Si që për shekhne, vlog t'i kam uji të mire, mire dhe qëta shto më dhemë të të majitë, ata shoke edhe ty pak më do vene për të preki. Si të shof, tash përshkoj me po ëmbëlsire. Për ëmbëlsire në cilin e më të e përgatit për nesër, këtu kam përdur margarin, padema, ora, sheqer edhe pak huj, gjitha këtu i kam lu, kurse tash kësaj këna mjashtu disa biskutat blume, e i përzina këtu krejt bashk dhe i ndojna në për dy vene. Njënës onë këna mjashtu edhe do qokolot qkrimet zez, kurse tjetërn këna velon ashtu si që është. Atë pjesën që është me qokolot zez, pastaj këtu këna me shtri si kati por, kurse atë pjesën tjetër që kam bejt si kati dytë. Dhe në fund këna mjashtu edhe do qokolot zez që këna me shkri me krem për ëmbëlsira, dhe pastaj këto elona frigorifer, kurse kur të ftofet duhet se prejnë arë për kuskat vogla dhe është gati për me shërby. Një prej këna ndo kështu, njënën me qokolot dhe tjetërn kështu tjeshtë.
Pasi e shtrita në tepsi, për një moment tepsia më duk shumë e madhe. Prandaj, zgjidhjen e gjeta me i vendosë disa gota kështu. Kurse për shkak se ka margarinë, kjo nuk përhapet më shumë. Dhe është tepër një ëmëlsirë e rëndë, siç mundem me vrejtë edhe ju. Prandaj këto kockat kam i prej shumë të vogla, po mas pari kam e shtu këtë çokoladën këtu, kam i ra mëftuar dhe pastaj e prejna. Tani shkojmë edhe me pjesën më interesante që është e pritë Rina që një kod gjatë, po që se kam të regu. Kjo është të më thonë ato dhuratat që i përmena që kam i bo. Këtu janë disa letrat vogla, ku mrena kam e vendosë bombone, karamele, prej këtynve kështu. Pastaj kam i lidhë me këtë shiritin që kam marën. Kurse këtynve kartona këtu kam i bo ka një vrim dhe pastaj kam i lidhë me ato. Nuk e di shpresoj që kanë me dalë mirë. Kurse këtu figura cilat i kam zgjedhë, nuk i kam zgjedhë rastisht. Jam mundu që me i përshtot me karakterit edhe me pamjen fizike gjithashtu të kushërive të me. Dhe pastaj përse cilin e kam fyrë për shembull urime bajramin Erina, urime bajramin Jara. Po gjithashtu edhe për djemë, për vajzat i kam zgjedhë kryesisht për princeshat e Disney, përse për djemë disa në karakterit Marvel dhe po shte kina dhe princin e vogël këtu. Po tash unë epi filloj këtu me i bo dhe tash unë me se të shpotalin. Të parën e puna, e një gati me po? Të dhe thëmë, shumë cute për do këtë. Normal i shkon më mirë që pëse kisha ditë që të me bo dhe në e kurdet të vogël, po për shkak se nuk di, e provova. Nuk u bë mirë, kështu që okej, thash pa mi pëllat, kështu që shtu se sa me prisha dhe ma shumë. Po si dhe gjohë prapë, se prapë do këtë shumë kjutë. Dhe, që dhe shtu për du me otërgu edhe flokë, si që thash nuk kam e i prej shumë dhe nuk i prej dhe shumë, vetë se i shkallzova pak edhe më në vami hejk në i kënë që se më kënë t'i ka për qka, po nuk u dhe shumë se i kështu posë mi aftë mirë. Unë thash po vazhdoj, përshkak se u bëvun edhe duhet me baru këtu. Këto e prejta dhe tash për më hopë vrimën e përdurë këtë mjetin këto. Tadam! Tash në kam bejt vitëse me lidhë me shirit edhe me i vendosë këto qokoladat bëmbunat edhe me lidhë të dyja bashkë. Dhuratat e fëmijëve e mbaruan, tash më vetë se i kam vendosur edhe me një kuti si kjo këtu. Pa haru, thashë që atërgoj edhe gjendjen përfundimtare dhe dyre mesira fësira të puna. Qështu. Punë të rekat. Edhe kanë shien shumë të mirë se e kam provu pak më heret. Te i për të mira o panën. Tash këtu i tërgoj da në tavolin. Tash krejt përgatitjet janë gati. Vetë se këto vend këtynve vjen baklava, po ato kina me lau nesër, kurse kjo ose vjen aty dykon, ose këto dykon. Kështu kompletu këtë. Me siguri shumica prej uve këtë video kanë me po pasi që është bëbë bajrami, kështu që vëqë po du mjë thonë, i shala zotë jo ka pranu gjitha duat, agjerimin dhe gjithë që ka tjetër që kini bo në Ramazan dhe për haj bajrami në kalof që një ditë sa malë bukër. Këtu për bëja dhe në bjullë në kësaj serie Rama Vlog që mu me thonë u ka një eksperiencë shumë interesant për mu, u ka në pak si një loj suide për shkak se u dosh me bo video qdo dit dhe ndo njëherë jam friksu që ndoshta s'ka ma arrit me bo, po që që prej zotit e buna, po gjithashtu po du me thonë edhe ju e falimderit krejtve për më bështetjen që më kini ndjek qdo herë, për komentit e bukra dhe gjithë shka tjetër. Falimderit shumë, kalu që sa me bukur dhe shjeme në për video tjera.